Atëherë, në vijim të videove për 7x7 që kemi folur, sot drejtoj pikën 2, e cila është inovacion i vazhdueshëm strategjik. Pra një nga forcat, forca 2 e 7 forcave për mjeshtrimin e biznesit. Çfarë ka dashur të thotë me këtë autori? Besoj njihni Peter Drucker, nëse nuk e njihni, sugjeroj të googloni dhe ta kërkoni. Është mbase autori që ka shkruar më shumë libra për marketingun ever në historinë e njerëzimit. Dhe është një super autor, ka bërë disa libra fantastik të mrekullueshëm. Dhe Peter Drucker thot, një biznes që ndron mbi dy kolona, dy shtylla kryesore. Ato janë inovacioni dhe marketingu. Inovacioni dhe marketingu, inovacioni dhe marketingu. Çdo gjë tjetër është e rëndësishme, po këto të dyja janë shtyllat kryesore bazë mbi të cilat qëndron një biznes. Dhe në vijim sa është pika nr. 2, e cila është ndryshim i vazhdueshëm strategjik i dhe inovacioni i vazhdueshëm strategjik. Çfarë do të thotë me këtë Toni? Toni do thotë që gjithkohën duhet të krijosh mundësira të ndryshosh gjëra, të adoptosh gjëra, të provosh gjëra të reja. Pra të bësh ndryshime dhe inovacione në punën tënde, në shërbimin që ofron, produktin që ofron e tjerë. Dhe nuk është një gjë që ndodh në një moment caktuar apo një plan që bën një inovator apo ide baron që ke. Është një gjë e përhershme, mundësisht e përditshme, përjavshme. Gjithmonë duhet krijosh incentiva që nga stafi të vinë dhe thonë që dëgjoj Glend, unë mendoj që për këtë shërbimin ton të shtojmë të gjë, të heqim të gjë, të ndryshojmë të gjë. Dhe vetëm duke bërë këto, ti i shton vlerë biznesit dhe kompanisë tënde. Pika 2, që thotë Toni është, shto më shumë vlerë te produktet dhe shërbimet. Pra, çfarë bën produkti dhe shërbimi që ti bën, shto pak më shumë vlerë. Shumë pak fare. Pra, bëja të ndryshimin që nuk e kanë konkurentët apo kompanitë të cilët janë një njëtin drek, një njëtin trek, një njëtin industri me atë që e ti. Bëj diçka ekstra, bëj diçka ndryshe, që ti të duash të identifikohesh me atë gjën ekstra ose ndryshe. Dhe kjo të bën ty që ti të jesh ai speciali, apo ai personi, apo kompania, apo industria, apo tipologjia e biznesi që bën gjërat ndryshe nga të tjerët. E treta, kupto, në vijim të pikës pare, kupto kush është klienti yt dhe kush duhet të jetë klienti yt. Çfarë duan ata? Çfarë vlerësojnë ata? Çfarë do bëje ti që ti përmbushësh ata? Dhe nëse e bën këtë gjë, atëherë ti do të çosh veten tënde biznesin në nivel tjetër. Pastaj në fund fare Jay Abraham është në ditë sot më është mbase marketieri më i mirë dhe më i paguar, dhe ai thot, janë tre mënyra për inovacion strategjik. Dhe çfarë thot ai? Marrim përsëri librin e madh. Ai thot, të jesh përpara trendit, por jo pionieri. Pra në çfarë më gjë që bëhet në industrin, apo produktin tënd, ti jesh përpara trendit dhe mos jesh ai i pari, ai që fillon. Se zakonisht pionierët gjuhen me shigjeta, pam, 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 pam. Dhe nëse je i fort, ti mund të durosh. Po pse do t'jesh ti që gjuhesh me shigjeta? Të kuptosh ku është trendi dhe go for it, sa po ai fillon të bësh maksimumin aty. Pika e dytë, sigurou që në atë gjë që ti po ndryshon, inovacionin që duhet bërë, të ketë shumë gjëra të mira, pa të mos ketë vetëm një. Në atë gjë që ndryshon, ti të kesh përfitime financiare, të kesh emocionale, të ndjehesh më mirë stafin, të ndjehesh më mirë klientët, të kesh më tepër targa, të kesh më shumë biznes, pa fokusohu, përqëndrohu dhe llogarit që në atë gjë që ti po ndryshon, të kesh minimalisht në mendjen tënde disa përfitime. E treta, dhe pika më e rëndësishme, është për inovacionin, a i thot që janë 5 hapa për të rivitalizuar një kompani. Atëherë, pasi që thamë, 5 hapat për të rivitalizuar një kompani. Hapi parë është zëra të rinjë. Pa duhet sjellësh zëra të rinj kompani, zëra të rinj që mund të jenë punonjës, mund të jenë ambasador,
pra të produktit apo të shërbimit apo të biznesit tënd, mund të jenë individ, mund të jenë këshilltar, të jashtëm apo të brendshëm, të cilët të bëjnë që ti të mendosh ndryshe. Pra duhet gjerë zëra të rinj që të revitalizosh një kompani. Hapi i dytë nga këto 5 hapa është të bësh pyetje të reja, biseda të reja. Pra në takimet që bën me stafin, me këta zëra të rinj që sjell, me njerëzit që janë partnerë bashkëpunëtorë të tu, të bësh pyetje të reja të cilat të rrisin në mendim, të rrisin në projekt, të rrisin në ide, të rrisin në zhvillim, të rrisin në shërbim, të rrisin në financa. Dhe do të them një shprehje që s'po kujtohet se kush e ka thënë, por thotë, cilësia e jetës tonë varet nga pyetjet që ne bëjmë. Pra nëse ne bëjmë pyetje inspiruese, motivuese, rritëse, energjike, atë jeta jonë do jetë më inspiruese, motivuese, më rritëse, më energjike, më e lumtur. Pse, nëse ti i bëjmë pyetje vetes tënde, por edhe biznes të kompanisë, pse unë nuk po ja dal dot në këtë trek, çfarë do bëj subkonsciencia jote? Subkonsciencia jote do filloj të japi ty përgjigje sepse ti nuk po ja del. Dhe do thotë që ti je koti, ke një emër koti, ke një kompani që nuk punon, ke bashkëpunëtorë që nuk janë ndihmës për ty. Do të gjej një përgjigje. Por ama, për të njëjtën situatë, nëse ti i bën pyetje vetes tënde dhe biznesit tënd njëkohësisht, si mund t'ja dalë në këtë treg? Ose çfarë mund bëj unë ndryshe që t'ja dalë në këtë treg? Subkonsciencia jote do filloj të analizojë të jave përgjigje komplet të ndryshme. Për të njëjtën situatë, për të njëjtën problematikë, për të njëjtën gjë, por pyetja jote, pyetja që i bëre vetes tënde ishte komplet ndryshe. E treta, kjo është perspektiva të reja. Çfarë thot perspektiva të reja? Të fillosh të mendosh për për fushat e reja, ku ti mund të investosh, të investosh biznesin kompaninë tënde. Të krijosh produkte ndryshe ose të rinj. Të fillosh të mendosh për zhvillime të reja që mund të sjellësh në veten tënde, në jetën tënde dhe biznesin tënd. Dhe duke bërë këtë gjë, ti revitalizon dhe kompaninë tënde. Vetëm nëse ti krijon perspektiva të ndryshme për veten tënde. E katërta, pasionet të reja. Kam patur pyetje kur e bëra diçka të tillë para disa ditësh në Facebook live, ku më thoshin si mund të revitalizohet kompania duke patur pasione të reja. Patjetër që po. Unë po më pëlqen të luaj golf. Nuk kam ku luaj këtu, po më pëlqen. Dhe vetëm nëse do kishte fush golfi dhe unë do shkoja të luaja golf në fush golfi, atëherë cilit mendoni ju do jenë ata njerëz që do vinë në këto pasionet e reja? Pa ti krijon një marrëdhënie me ta. Ata ka një gjë të ngjashme me ty. Mua më pëlqen të shkoj në për trajnime të ndryshme në mbar botën. Okej, okay, patjetër jam i fan si Tony Robbins dhe Vasil Naçit dhe shkoj rregullisht në për trajnimet e tyre, edhe si pjesëmarrës, por edhe si support, si mbështetës, por njëkohësisht dhe trajnime të ndryshme kam shkuar gjithandej. Çfarë bën kjo? Kjo bën që ti interaktiv të krijosh kontakte me këta njerëz, dhe sot un kam miq dhe bashkëpunëtor nga mbar bota, nga Kina, nga Japonia, Kanadaja, nga Honoluluja, nga Singapori, nga Amerika, nga Anglia, nga ishujt Kaiman. Pra nga gjithë këto vende un kam krijuar kontakte me këta njerëz. Pse? Nga një pasion që un kam. Dhe këto kontakte mund t'i përdor, mund t'i shfrytëzoj për të bashkëpunuar me ta, për të krijuar marrëdhënie me ta, për të krijuar biznes me ta, për t'i shtuar vlerë atyre për dhe vetes time njëkohësisht. Pa këto pasione bën këtë gjë. Eksperimentet e reja, pa pika 5 nga 5 pika se si të revitalizosh një kompani, është të bësh eksperimente. Pra në çfarë do të gjë që ti bën? Bëj diçka komplet njerësi, sill atë. Dhe duke bërë këtë eksperimentin, ti do fillosh të mendosh ja vlen, si ja vlen. Nëse ja vlen, atër i shton forcë të eksperimenti. Nëse nuk ja vlen, ndërprek, e mbyll, bën një eksperiment tjetër, e mbyll përsëri, bën një eksperiment tjetër, e mbyll përsëri dhe kështu me radhë. Dhe nëse bën sa më shumë eksperimente, gjasat janë që do gjej diçka e cila do jetë interesante dhe do ja vlesh dhe do e implementosh në biznesin kompaninë tënde. Pra kjo ishte pika 2 ose forca 2 nga 7 forcat e mjeshtrimit biznesit. Dhe mos harroni, inovacion i vazhdueshëm strategjik. E, mos harroni,
Klikoni këtu për të bërë subscribe, apo pa më tepër video, po ashtu edhe këtu për të bërë subscribe.